Bismillahirrahmanirrahim. Ditën e sotme, një vajzë e re, prej vajzave tona shkodrane, sikur se shumë shoqet e saj, gjatë muajit të begat të Ramazanit dhe këtyre ditëve të mrekullueshme të kësaj feste të madhe, vendosi që të mbulohej. Të deklaronte përpara familjarëve të saj, shoqeve të klasës, mikeshave të saj, mbartjen e hijabit. Kjo ngjarje e bukur që natyrshëm është kthyer një trend tek vajzat muslimane shkodrane, më solli ndërmend mikun tim të madh, edhe profesorin e nderuar Damasken doktor Salahudin Keftaru, I cili në pozitën e drejtorit të përgjithshëm të fondacionit më të madh islam në lindjen e mesme, që mbart emrin e babës së tij Sheikh Ahmed Keftaru, kryemyftiu të madh të Siris, në një bashkëbisedim me një grup studentësh në Francë, pasi ka fol dhe ka fol për çështje të ndryshme, merr pyetje nga studentët dhe një vajzë re merr leje për të fol dhe I drejton një pyetje. I thotë profesor I nderuar, ju po flisni për islamin si mbrojtës I drejtave të grave, islami kështu, islami ashtu, por në të vërtetë, teksa flisni për të drejtat e grave, për lirinë e gruas, për pafund, në fakt ju keni harruar një detaj, I cili kthehet kundër jush në krejt atë që keni fol. Ju harroni se ju e keni bunkerizuar vajzën edhe gruan nëpërmjet hijabit të saj. Ju që flisni për gruan e arsimuar, për vajzën e arsimuar, harroni se ju e keni bunkerizuar dhe e keni izoluar vajzën nëpërmjet hijabit nga jeta e përditshme. Dhe doktori, një burri urt, trashëgues I urtësisë nga baba I tij, I thotë, "Do t'ju përgjigjem me një pyetje të thjeshtë. A ka mundësi që për pak të mbyllni sytë dhe të mendoni së bashku me mua dhe të më përgjigjeni?" Vajza habitur I thotë, "Patjetër." I thotë, "Mbyllni sytë dhe përfytyroni për pak Virgjëreshën Mari." Hazreti Mariamin, alayha salam. I thotë, "E keni parasysh?" I thotë, "Po." "Ma përshkruani dot?" I thotë, "Është një grua shumë e bukur." I thotë, "Drejt." I thotë, "Si e ka fytyrën?" I thotë, "Është një fytyrë bardh." "Si ka syt?" "Si ka mollzat?" "Si I ka flokët?" Vajza hesht. I thotë, "Çfarë ngjyrë ti ka flokët?" "I ka të drejta, I ka kaçurrela, I ka me balluke." "Si I ka flokët?" Ajo hesht. I hap syrin dhe I thotë, "Më falni, por ajo është mbuluar." Dhe doktori që I thotë, "Kjo është përgjigja." Dhe nuk kam nevojë për ta vazhduar këtë bashkëbisedim. Dhe kret të pranishmit duar të rokasin. Të dashnë të shtrejtë, po lexoja në funksion të kësaj këshille për praninë e hijabit në librat e shenjtë dhe e gjeta në Teurat, e gjeta edhe në Injil, përveç se në Kur'anin famullart. Dhe gjeta se tek të krishterët ka një letër të Shënpalit, e cila është regjistruar në Biblën e sotme, I cili e konsideron praninë e grave që vijnë për të marrë pjesë në falje, pra në ato lutjet në faltoret e të krishterëve, praninë e saj pa mbulesë koke e konsideron si një vepër të pështirë. Hijabi, në të vërtet, as nuk e izolon, as nuk e bunkerizon gruan. Ai është një urdhëresë hynore, nëpërmjet të cilit, Zoti I Gjithësisë don që vajza e jon, gruaja e jon, të identifikohet në një mënyrë ndryshe prej grave të tjera. Dhe patjetër që në një botë ku njerëzit shkojnë djathtas e majtas dhe përzgjedhin çfarë duan, edhe vajza e jon muslimane ka të drejtën e Zotit dhe të drejtën logjike që të përzgjedh hijabin. Hijabin e librave të shenjtë, hijabin e dinjitetit, hijabin e dijes, të përkushtimit, hijabin nëpërmjet të cilit I thot gjithkujt, "Kjo është liria ime, kjo është përzgjedhja ime, kjo është hijabi im." Allahu ju dashur.